Fshati veriori i Ukrainës, Jahidne, ka qenë i pushtuar nga ushtarët rusë për gati një muaj. Kur rusët kanë hyrë aty, ata besohet se kanë marrë burrat, gratë dhe fëmijët nga shtëpitë e tyre dhe i kanë dërguar në bodrumin e një shkolle për 4 javë. Rreth 130 persona kanë jetuar në një dhomë 65 metra katror. Unë kam pasur gjysë metri hapësirë, kam fjetur në këmbë, ka thënë Mikola Klimçik për BBC. E lidha veten me një shall që të mos bie, kam kaluar 25 net ashtu. Mikola Rëfeu se nuk ka guxuar të lëviz nga frika se mos po bie mbi njerëz. Kur njerëzit vdisnin, trupat e tyre nuk hiqeshin me njëherë. Ushtarët rus nuk kanë lejuar një gjë të tillë çdo ditë. Tani që ushtria ruse është tërhequr nga Ukraina veriore, po bëhet gjithnjë më i qartë se sa e tmerrshme ka qenë vuajtja e popullsisë civile. Edhe në Borodjanka, pranë Kievit, po nxirren shumë viktima. Ata që kthehen i pret ankthi dhe asgjëja. Është e tmerrshme. Punuam gjithjetën, mezi mblodhëm disa para dhe tani kthehemi dhe gjithçka është shkatëruar. Dhe prap, konsiderohemi me fat që jemi gjallë. Prokuroria e përgjithshme e Ukrainës, Irina Venediktova, ka bërë të ditur se vetëm nga dy godina të shkatruar, aty janë nxjerrë 26 viktima. Se sa viktima ka, është ende e paqartë. Në bazë të dhënave të mëparshme të prokurorisë ukrainase, viktimat më të shumta gjenden në territorin e Kievit. Venediktova u shpreh se çdo krim lufte dhe krime kundër njerëzimit do të dokumentohen dhe përgjegjësit do të nxjerren para drejtësisë. Në Borodjanka është konfirmuar edhe dhunë seksuale, thot prokuroria ukrainase. Kur kjo është situata këtu, mendoni se çfarë do të ndodhë kur bota të marrë vesh se çfarë kanë bërë trupat ruse në Mariupol. Aty gjen gati në çdo rrugë atë që bota e pa pas tërheqjes së trupave ruse në Butsha, shprehet presidenti Volodymyr Zelensky.